E falenderojmë dhe madhërojmë të madhin Allah Gjellëshanuhu, vetëm atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. A i ka të gjitha mundësit, në dorën e ti është gjdo gjë, në dijen e ti është gjdo gjë. Të Allahut jemi dhe të kaj do të kthejhemi. Për shëndetje dhe selamat qofshin për të dashurin Allahut, të dashurin i njerëzis, për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Të ndërum vëzër dhe ju motra, qofshin në mshirën e të madhit Allah Gjallashanuhu në këtë ditë gjumaje, i marshi gjitha shpërblimet e kësaj dite dhe këti momenti. Inshallah i madhi Allah Gjallashanuhu ju run juve, familjarët e juj dhe të dashurit e juj. Të dashurit e me vëzër dhe ju motra, neve po bëjmë përpjekje që gjithherë, po sidomos edhe në ditët e gjumas, të japim një kontribut, kontribut që kemi nevoj më spari neve, familjarët e tanë dhe të dashurit e tanë. Mirë po e shumë të nevojshme që mbarë shoqëria ka nevoj do tëtë për fjalët e Zotit dhe fjalët e profetit Muhammed sallallahu aleyhi wasallam. Të dashurit e mi, vëllezër dhe ju motra, neve jemi në pjesën e dytë duke e spjeguan me temën lidhjet farefisnore. Po shohmi që është shumë me rëndësi, sidomos në këtë shekull që po jetojmë, në këto vite që po jetojmë edhe po veprojmë, në këtë 2019 që neve jemi në kalendarin tonë, po shohmi plasaritje nga më të ndryshme, largësi nga më të ndryshme, dhe po shohim që jo edhe aq me u vlerësuan gjaku afërsia. Afërsia nga prindërit, apo nga baba, nga nana, nga vëllezërit, nga motrat, nga hallët, nga tezët, dhe të ngjajshme. Dhe kemi pa të arsyeshme që edhe në këtë gjuma, neve t'ju përkushtohemi kësaj teme, sepse e shohim shumë të rëndësishme dhe ka nevoj shoqëria jonë shumë do thotë për këtë temë. Të dashurit e mi, pa tjetër duhet të jetë prindi i kujdesshëm ndaj edukimit të fëmijëve. E në atë moment, kur prindi bën biseda me vladët e vetë, se këtë e kam të këtil, e kemi mek, e kemi të gjakut, e kemi aqë, e kemi kushere, e kemi nga hala, e kemi nga tezja, e kemi nga familjet, kur diskutohen këtë tema, dhe parandalimet e ndryshme, do t'jenë shumë më të leta. Në atë moment, ku biseda të këtila nuk ka në familje, e pyt fëmijën i kujna je, i filanit, po filani i kujna ashtë, nuk e din. Për këtë të dashurit e me e kujtoj nga përvoja ime personale, për me fillu dhe të të ketim, që ka rëndësi të madhe ka afërsia, sepse djalia po vajza ka mu martu me dikën. Besani që më ka ba dikush amanet gji për të shkuen të një familje, për të kërku vajzën, ai që e kërkoj ke për djalin e vetë. Dhe kam prezentu aty në atë familje, besoni që baba i vajzës më ka trondit dhe më tha, o hoxhin deru, si është e mundur që unë vajzën time t'ja jap këti personit, kur ta shplet baba i vajzës? Thët, nona jeme, bablokun e djalit e ka vlla. Baba i vajzës full. Nana jeme, bablokin e djalit e ka vlla. E si është e mundur unë ta bëj mik? Deri tash e kam pas doj dhe e kam doj. Kjo vjen si mungesë, si rezultat i mas diskutimeve në për familjet e tona për lidhjet farefisnore. Kjo e para. E dyta,
ato idhnimet, ato dashaketësit që mund t'i kenë prind, po i reflektojnë edhe të ke vladët. Një problem shumë, dytësur, e ka pas filoni me filonin, tash ka reflektuaj problem edhe të ke vladët. Për këtë dashurit e mi, prindrit në këtë aspekt duhet të jenë shumë dhe thot të kujdesshëm. Për këtë, i madhi Allah Gjaleshanuhu, për ta nëzirë në pa, vlerën e madhe, që e ka lidhja familjare, e ka bashkan gjitë me besim, me iman. A i ka thonë, men kane ju minu billahi wal jaumil akhir, kush e beson Allahun dhe ditën që do dalëm para tina, feljesil rahime. Leti mban lidhjet fare fisnore. Dikon tjetë ka thonë, kush e beson Allahun dhe ditën kur do dalim para tina, leta respektoj mikun. Dikon tjetër ka thonë, kush e beson Allahun dhe ditën kur do dalim para tina, leta respektojnë kojshion e vetë. E ka bo pjesë të imanit, o dashurit e mi. E ka lidh me imanin këtë qështje. Për këtë, fetari i mirë fillt, duhet jetë shumë i kujdesshëm në këtë drejtim. Neve kemi një problem shumë të madhë që e ka kaplu shoqërinë tonë. Fetari që e ka këtë besim në Zot aty i kufshëm i fal, nuk i ka lidhjet e mira me miqtë e tij, me të afërmit e tij, me kojshinë e tina dhe me atë shka është pjesë përbërëse e imanit në Allahun Gjaleshanuhu. Sikur që përdojnë Allahun me në thonë nëse kemi musliman që i kanë shkëput lidhjet me Allahun, me në mesveti, edhe Allah i ka shkëput lidhjet, do thot me ta. Të doshurit e mi, nëse shef një që nuk njef të afërmin e vetë, dije do thot se problemi që ndrën tek prindërit e vetë, të cilët nuk janë marrë me evlad për t'ja spjegu lidhjet e tyre farefisnore. Prej mirësive që sjell vizita e të afërmeve është se vizitën dhe mos shkëputjen që nuk ja bën të afërmeve, Zoti Gjaleshanu për hatër që asoj lidhje, ty dhe mu të na furnizon me risk. Vallaj, njëf përson që interesohet shumë për farefisin e vetë. Njëf përson që interesohet pa mos për farefisin e vetë. Allahu e ka mbulu me mirësi. Ndoshta ato janë vllazni, po njoni shumë ashtë interesum. Allah ja ka dhonë gjithat mirat. Këti tjetrit, i cili nuk ka dashuri, respekt dhe nuk interesohet për ta, për Zotin e lumë nuk qëndron mirë. Muhammed Mustafa e ka thonë, kush dëshiron me ju shtu risku, le t'i mbaj lidhjet farefisnore. Dikun tjetër ka thonë, kush dëshiron me ju shtu risku dhe me ju zgjat jeta, le t'i mbaj lidhjet farefisnore. Të doshurit e mi, jeta nuk shtuhet. Ato dit, ato minuta, shati ka caktu Zoti, për asë një përqindjet sekundës nuk shtohet, e ka caktu Zoti, po ta ban jetën të lumëtër, të qejtë, të doshur, të rehatshme, të letë, dhe ty të duket që ke jetu gjatë. Për këtë doshurit, e me lidhe familjare, është shkaktare që me pas një përfundim të mirë të jetës. Besonja, atë lidhje që e mbonë, farefisnure, Allahu ta letën me dërzua manetin Zotit Gjaleshanuhu momentin ma kritik, ha? Jo me vdekje të rëndë që më ufrigu edhe familjarët e tu, do thot prej asoj vdekje, jo do thot me i trishtu gjallët nga ja vdekje e frigushme, njëjtën ku jo më ta marë Zotit shpirti na për vendet të turpshme, na për alkohole, na për kazeno, na për gjëra do thot të ngjajshme. Jo më ta morë Zoti Gjaleshanu shpirtin e familjart me mbet të turprum. Familjart me mbet të turprum. Jo më ta morë Zoti Gjaleshanu shpirtin e mosa pastaj me bo pjesë të bisedës do thot atem. Edhe me u turpru edhe nga njerë do thot me shti me qeshe me gjëra do thot të ngjajshme. Për fundim të mirë t'jep nëse i mbon lidhjet farefisnore. Besoni dashurit e mi,
ata dhe ato, cilët dhe cilat, nuk i kanë bojt lidhjet farefisnore, unë dhe ju, kemi për plot shembuj që fundi i jetës të tyre nuk i ka ardhë në mënyrën e ndershme, po i ka ardhë në mënyrën matë pa dëshirume. Mënyrën matë pa dëshirume i ka ardhë dhe thët a i fund. Për këtë, nga historia dim se njerëzit jo të mirë, gënjeshtarë, kanë vdekë në të forma të këtila. Tregohet një imam se duke e falë namazin e gjumas, duke lexu Fatihan, kur arrinte ajeti kuranor, Iyyaka na'budu, wa iyyaka nasta'in, imami pe lexon, gjemati ishin të lidhur gjithë pastina, njëri kara, ka ndru jetë, kara. Dhe ata cëllët e kanë pas afër, e kanë marrë dhe e kanë dërgu me urgjensë në spital, dhe mjeku e ka konstatuan vdekjen se me ramjen tina të parë, ai do të thotë ka ndruar jetë. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. O Zot, vetëm ty të adhuroj, edhe vetëm prej ty ndihmë dhe falje kërkoj. E para. E dyta, me abdes. E treta, në namaz. E katërta, ditë gjumaje. Ja, Rabbi. Madhështore, në këtë formë, dikujt Zoti Gjeleshanu ja ka morë shpirtin, a mua të cilit, ati që gjithmonë i ka shku jeta me dashuri, me respekt, me mirëkuptim, me falje, me tolerancë, me sadak, me këshill, me lidhje farefisnore, duke i mbajt, edhe gjëra do të thëtë të ngjajshme, thëtë i kam thonë vëllau të vetë, ky mami, unë e po du me pastru vetë, thëtë edhe e kam bërë. Thëtë, po për ato ditët e ngushëllimit, kanë arë shumë njerëz për me ngushëllu. Shumë njerëz dhe thëtë kanë ardhën për me ngushëlluën dhe jam kujdes nga fjallë cilët po i folin ata njerëz. Do shurit e me në ngushëllime, njeri ju e merë një vlerësim familjar. Njeri ju e merë një vlerësim familjar. I vdekun i merë dua dhe jam unësën zoti me e vizituën njerëzit e mirë. Qëfar shësh një e ka ardhë, qasit vinë, tani aminat qashtu janë. Ja po menoni që Zoti e pranon aminin e dikujta. Jo, mërë që farti. Jo, vëllaj. Për këtë njerëzit e zgjedhur, kur të vinë në ngushëllime, gëzohu, sa është respekt i madhë dhe atë amen cilin a bojnë, i madhë e Allah Gjeleshanu hu, nuk e refuzon. Të doshurit e mi, për gjërat ma të, thot e kam pyt vëllohën e vetë. Qëfar të mira ka bo kë njeri, që ja ka sjellë Zoti me pas një përfundim të mirë. Thot valoj për të regoj. Thot i kemi pasën një hall edhe një teze. Kanë mbetën të vjetra. Kanë qenë njona motër e njona kunat e nanës, po shumë të lidhura. Masin e ka vdek nana, qatë shërbim që ja ka bon nanës këj vloj jun, që e ka ushqyë, ka pastru, ja ka krej flakt, i ka bot gjitha, pej ati momenti që ka ndru jetë nana, ka shku dhe u përkujdes edhe për tezën edhe për halën. Ja, Rob, sa madhështore. Po sot në 2019 du të minëzirë këtë tema, ku për halën nuk interesohet kush, ku nuk shkon për ta vizitu, për tezën nuk interesohet dhe nuk shkon për ta vizitu, aja është në vendin e nanës, aja është nanë në këtë rast. Për këtë të doshurit e mi këtë tema, kemi nevoj me i nxalë dhe me i diskutu me gjithë, e si do mos të tritë edhe të trejat. Ti falë gjunat zoti, ti falë dhe ti fshin gabimet e ma parshme. Ka një person të Muhammed Mustafa edhe i ka thonë, ja Rasulullah, edhneptu në dhëmbën, adhimen, thët e kam bo një gjunat madhë, ja Rasulullah, thët, helle ke omë, a ki ti non, tha nuk kam non. A ki dikën që ka lidhje me nonën tone, tha po, e kam tezën. Tha shkon dërua dhe respektua ata, në atë moment që ta ndërëgjë dhe ta respektojsh ata, Allahun Gjeleshanu ta fshin gjunahun, cilin e ke bërë ti maherët. Tjetra, me lidhjet farefisnur e Zotit Gjeleshanu hu, ta letan logarin dhe të furnizan. Ha? Kush i ka tri gjëra, Allahun Gjeleshanu nuk kom jabo një logari, do thët letë, e Muhammed Mustafa ja ka thonë, njëri i cili e posedon
respektin për farefisin e vet, Allahu Dhul Gjelal kom i bo në botën tjetër logarin nga logarit më të leta. Ka thonë Muhammed Mustafaja, lajet khullul gjenne, ka ti'ur rahim, nuk ka me hynë gjennet, a i cili shkëput lidhjet farefisnore. Nuk ka me hynë gjennet, a i cili shkëput lidhjet farefisnore. Të doshurit e mi, kemi problem nga njerë me fetarë. Kur fetari nuk e pranën vërrim vllavin e vet. Kur fetari nuk i shkon vllaut vet në vërrim. Kur fetari vllaut migjës, agjës nuk i shkon për bajram. Kur fetari nuk shkon për t'i bërë për hajrë një gzim cilin a je ketë. Kur fetari takohet në xhami dhe nuk ja shtrin dorën njëri tjetrit. Kur fetari në përtubime dhe në përrrugë nuk flet me farefisin e vet. M'fal, pse bëre kjo fetarizëm kështu? O dashurit e mi, Allahu nuk mundi me rrit. Po neve na rën dikush edhe na bojm thojmë, është njëri mirë ky. Po çfarë njëri mirë morë burr kur nuk flet me vllahun, me mijën, me kusherinën, me hallën, me tezën, a, me trungun, me deg, me nëndeg, me rrit, ku nuk flet, ku nuk ka lidhje të mira, si ka më kon ky njëri mirë? Dashurit e mi, nëse dojmë me ditë një shkaktar, pse ky dini i Zotit nuk është duke u avancu, nuk është duke u ngritën, a shkaktar gjunahet e tona të këtilla, janë shkaktare gjunahet e tona të këtilla, cilat po i shohim do thot për çdo ditë, sepse nëse do në me ndihmu të afërmin tënd, e shfrytëzon rastin me i fol për dinin e Zotit. Besoni që nga një herë, kemi nga të afërmit e tonë, që nuk janë edhe ashtë lidhur me Zotin ati i kofsh mi falë. Besoni që një vizit e shkur që mund t'ja bajshti, një kafe që mund t'a pish me të, një vizit në kopshtin e ti, në boqen e ti, që mund t'a zhvillesh një bised me të, për Zotin e lume njofton me Zotin, ja hap gjuksin e hajrit, ja tregon kulturën, qytetrimin islam, ja tregon vlerën islame, ja tregon atë praktikën që ti e bën për islam, vallahi ja kujton, edhe ai do thot merr mësim nga kjo. Mirë po neve, duke i shkputje, ata dhe ma shumë po i natuhën në fetarizmin të unë. Shënë e kjo fetari që ka bënë. Këshërë në kjo fetari do të thotë që ka vepranë. Për këtë gojat e këtyre njerëzve dujmi më mbyllë me vepër. Jo do të thotë me fjallë. Në mirë po me vepër e koha është do të thotë me vepër. Të doshurit e mi, jo vesh përshkoj me hangër një drejkë të jafërmi. Po përshkoj për të ngron një drejkë dhe për të njoftu me halët e tia po me të sajë. Për t'i pa vlerat e tyre, për t'i pa mangësit cilat mund t'i kenë, edhe qëfar kontributi unë mund t'i japë, dhe thëtaj, se nga njëherë ka lidhje, ka vizita, mirë po vizita është për t'a ngroni drejtë, vizita dhe thët është për të marë lafe, muhabete, fjallë, dhe thët nga matë ndryshmet, dhe asë gjohë dhe thët mos me përfitu. Kemi njerës që kur t'i shkon dikush që full për fej, besoni gëzohët. Besoni gëzohët, saj nuk ka posë rast. Besoni, bre, dikush kur t'ashe hoxën, ati ti del një gjenazë, bre, burë. Trishtohet, bre. Se foja është i joni, jo gjëllarve, që këtë dinë Zotit e kemi paracit, vesh hatë me jasina, me vluda, gjenazë, vorre, që na vesh për gjehnem do të të folën, që na do të vesh me kapuqa dhe me gjybe, duke i njëruën do të vendet publike, duke i njëru njerëzit, duke mos u balafaqu me njerëzit, kur po nashe dikush, pse, sa i hoxën e shef vesh të vorët. Gabim dashurit e mi, hoxën du të me pa në kinema, hoxën du të me pa në restorant, hoxën du të me pa në piknik, hoxën du të me pa në kopsht, hoxën do të du të me po në qytet, hoxën du të me po në fshatara, hoxën du të me po në aktivitete, hoxën du të me po në darsma, hoxën du të me po në fejesa, hoxën du të me po në fush të sportit, hoxën du të me po në fitness, hoxën du me po do të thëtë ku ka lidhje, trit dhe trejat, ku janë njerës familjar, ku ti dush me dhoni kontribut për hajrë, ti dush mu kënë do të thëtë aty. Po a doli 20 euro, ju vëllos del, a jasë shkoj, të vërë doli 20 euro.
këtë gjenazëgji. Jo, dashurit e mi, duhemi me thyket mentalitet, dhe të njëjtën kohë duhemi mi promovu vlerat, pasha të madhin Allah, besani, besani se kush e don ahiretin dhe kush e don këtë din, Allahu kom ja dhonë edhe dynjan kom ja dhonën, kush e don vetë këtë dynja, e ka harru krejt ahiretin e ka harru, Allahu kom ja dhonë dynjan, kom ja botë ranë dynjan, s'ka me mujt me qu, ha? Kom ja botë ranë dynjan, s'ka me mujt me quen, kom ju gërdit këtë dynja, nuk kom ja dit lezetin kësaj dynjaje. Kemi nevoj, do thot, me ndryshuen, me ndryshu dhe me pa vlerën që ne jep këtë dini Zotit Gjeleshanu. Më ka thonë një familjar dikun, kur kam shku. A që gëzim të madhë kanë pas, kur unë e kam falë namazin, një namaz, nëse nuk gaboj namazin e akshamit, që e kam falë në të shtëpi, sa që unë u befasova me gëzimin e tyre. Edhe në bised e sipër, më thanë, u betu në Zotë, hoqë, hera parë që po falët dikush në shtëpin tonë. Hera parë që po falët dikush në shtëpin tonë. Kështë vështë sa mirë i banë me vizitu dikan, edhe me shku me falë një namaz. A i dini që ka shpi që nuk ka falë një namaz kur. A i dini kur që ka ishtë dikon, kur ti thush, ka është kibla. Thotë, o gjofeli, nuk e di parfoni lybetenit, po mdukët. Qështë të kanë thonën? Ha? O do shurit e me, imësan dhe ja jep ti një mesaj të fuqishëm, dhe thët asoj familje dhe atyve njerëzve. Për këtë, i madhi Allah Gjeleshanu, po i thët Muhammed Mustafas, ja, po i thët Muhammed Mustafas, thuj Hazreti Aliut, o Ali, o ti Fidaim, o ti Filan, ha? Nëse udhëzohet dikush, për mes fjalëve tua, për ty, e kish përblimin, si kur me posedu krejt dynjanë, me gjithë shka ka në të. Ja, rap, me shku të një afrme edhe mi tregu diçka, me mësu diçka. Mi mësu kiblëm, zilës poku, ku është kibla? E kish përblimin, si kur me e posedu krejt dynjan, edhe gjithë shka ka në të. Jetoni me këtë thonje profetike. Jep një mundësin dikuj për të mësu, edhe merë në këtë rast, shpërblimit, që për ta jepi modhi Allah Gjeleshanu hu, ty dhe mu. Për këtë arsye, thëjke Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, lejse luasil bil meke. Thëjke të vizitoni, vizitoni sa ma shumë njerëz. Vizitoni sa ma shumë njerëz, po të njëjtën ku bëni edhe disa kritere. Ha? Cilat janë kritere? Ta therësh për drejkë, edhe nëse nuk të thirë. A, o gjofeni, e, po qëtu është besimtari vërtet. Jovën e kalium kemi thonë, ta vizitojsh atë që ka nuk i ka kushtet ekonomike. Po, o gjofeni, për ngushtojmë. Jo, nuk e ngushtojmë, ata e nderojmë. Ka shku të profet Muhammed Mustafaja, sallallahu aleyhi wasallam, personi dhe tha, tre persona, në shtëpinë e tina, nuk mëshmi me bo sejgjde, po e pritshmi një anë tjetërin të ra, pse? Se ishte ngusht s'kishte ven. E kur i shkum një personi tjetër, tha ju ngushtu shumë, tha i thamë mësu ngushtu vëna, se kemi arë për Resulullahit, aty jemi konë tre vetë, nuk mëshmi me vendosën kokën në sejgjde, qash ngusht, elhamdulillah, këtu të ti jemi katër, edhe po rrim komët. A, unë s'ko qëna i varëfër. Po nuk jemëre? Atë e nderën. Ta therësh në darësëm në gzem, ata i cili nuk të ka thirë. A be o qysh bre, ranë bre, bile këtu jedhë nuna, di për shka? S'ma ka thirë vajzën, nuk ishka jasone. Këtë të halë burë se ka kriterë, ka regullë, ka... Dë thëtë, darësëm nuk ka të bo për ty, a ja të bo për veti. Ty të kanë deru, ti shkanë deru, e? Ha? Ja, nuk ma ka thirë mu e këtë familin, asë nja nuk i shkujmë. Këta janë fosh njore. Na imi të folë për muslimant e ngritur, ta therësh ata i cili nuk të ka thirë. E Muhammed Mustafaja, thëtë Zotë i më ka urdhru me nëndë gjëra. Mësani të doshurit e mi. Jo veç mësani, po dhe praktikoni, po jo vetëm e i praktiku, me ja komuniku edhe tjerve, për një arsye, madhështin e këti dinit islam.
zemërgjërsin e këtij dinit islam, dashurinë e këtij dinit islam, piedestalin e lartë këtij dinit islam, se të jetosh si musliman, je njëri kredibil, je njëri me vlera, je njëri me tipare njerëzore, je njëri që marrin mësim nga ti, musliman dhe jo musliman, dhe lutën, thojnë, inshallah dhe djali im bëhet sikur ky, inshallah dhe vajza ime bëhet sikur kjo. Tha e para, më ka urnu Zoti me qenë i njëjtë, edhe kur je me njerëz, edhe kur je vetë, u ka një njëjtë. Jo do thotë, kur t'jesh me njerëz, ketë kushtet e kurbanit mi plëcu. Kur t'jesh vetë, asë një kusht kurbanit se plëcën. Ja, ja, kur t'jesh me njerëz, qashtë të qysh kur t'jesh vetë, edhe kur t'jesh me njerëz, jo falcë. E dyta, me thonë të vërtetën, edhe kur je i disponum, edhe kur je i mërzitun, me full hakun të vërtetën, pa tendenca, ke dyta, ke a shumë madhore, një pa da kur të nervozohen, as nuk e din, nuk e kontrollojnë vetën, as nuk din çka flasin për inate, i në gjasën si kur e ati dehurit, i cili në zirat të këshia para 70 vjetëm, jo do shurtimi. E treta, thot, qëllimi let jetë Allahu, jo diçka tjetër. Edhe kur t'ja bësh vizitën dikujt, ha, krizali la, të këshyri mos po del në ajsen, mos ka në ajvajs të mirë për djalin, ha? Të këshyri se kjo është i lidhur me këta të mëlajte, mos po merë dhe muhe, ha? Jo, jo, vesh për Allahun. Mos e ban për asni interes. Vesh për të lumin Allah. E kur Muhammed Mustafas, po i tregon Gjebrail Emini, tha më ka dërgu Zotit e filani, ishte njës me shku me vizitunja, dhe shkova e pyta, për çka je të shku? Tha vesh për Zotin. A tha me siguri kina interes. Tha vallaj nuk kam interes. Tha me siguri je të shku me përfitu diçka materialisht. Vallaj, tha jo nuk jam të shkuun. Po për çka? Tha veç që e du për hirtë Zotit. E kam tafër veç për këtë arsye. Tha Allahu e din mëse miri dhe më ka dërgu më të thonë se ashtu qyshe e dënë dhe e respekton veç për hirtë Zotit filanin, Allahu të dënë dhe të respekton për hatrin e vetë. Tyje. E katërta, nëse e viziton atë që të ka shkëput lidhjet. Ata që të ka shkëput, ti do thot me shku me vizitu. Hush pak të rona i tu na i kalzu sot. Ma ka prish zemrën, ma ka prish aji. Ti se di shfar fjale o më ka thonë. Do shurit e me shfar dush fjale let jetë. Ma e madhja ashtë me bom i shkëput lidhjet me ta. Allah i shkëput lidhjet me ty edhe me muhe. Po i miri me të keqin, ku dalot, do shurit e me? Po këtu dalot i miri dhe i keqin. I miri nuk mani natë, zili u rejtje dhe shaketsi. A i shkon edhe afrohet aj. Këtu është i miri. E pesta, ta falësh, tham ka urnu Zoti, ta falësh atë që më ka bërë pa drejt. Ta falësh atë që ka të ka bo pa drejt. Kjo është madhështia të qenurit musliman. O besimtar, Allahu të ka mësu për 1440 vitëm, me falë atë shka të ka bo pa drejt. Allahu ty ka më të mbulu me të mira. Ha? I ma me bohanifën, i bajke pa drejtësi ko i shio. Pa drejtësi ko i shio të mdhaja i bajke, zhurmë të mdhaja, e pengajke, e rafke, ofendojke gjithë shka. Mirë po një ditë, një javë ditë e Bohanifja, nuk niti asë një zhurmë për i kojshijës. U interesu, tha, ku ashtë? Tha, nashtë i smutë. Ku anë spital? Imam e Bohanifja, me këtë gjuhën e sodit, një kilë banana, edhe atje në spital. Edhe shkoj e vizitoj. Kure po aj, se kush ka orë më më vizitu? Tha, ti, më viziton mu, kur unë nuk kam lonë gjotë zëjës pa të botyje, tha, nga kjo edukatë, tha ma ka mësu Allahu, profeti Muhammed dhe ky dini islam, ta respektojmë ata shka të ka bo pa drejt. Tha vallahi betohem në Allahun ati i kufsh mi falë, prej ditë të sotit kur pa drejtësi nga unë nuk i me pasën, po edhe të njëjtën ko, ka mu kanën aj fetari maj përpikt
i lagjës ton dhe kështu ka ndodhë. Si ka mundësi, do thot, ai dënë më të provokuti ty, edhe ti si besimtar ngritësh kundra tina, bëhu i meqëm, shiqoj provokimet, dikush po dënë më të shtinë atë lojë, ti të shmuko shumë i meqëm, mos gabo me hynë atë lojë, se ja sheshe e rrinë. Cila ke, në mbet do thot, e gjashta, ti japë ati që s'më jepë, ti japësh ati që s'tjepë. Për shembull, ti ke pas nevojë, a mi be, baz, një 100 euro se janë të mbytë, i kam po ty s'tjap. Mas një muje, a i ka ardhë, kam nevojë shumë, a ki mundësi më mi dhonë 100 euro? Po, urna. Pa, e ti që kësë mi ka dhonë, po si a japë kur? O, do shurit e mi, këti i ka ardhë dhe vërtejta, ky me siguritash ka nevojë të madhe që ka ardhë, se pa u kuqaj nuk mundët mu balafaqu me tyje, nuk atë të të provoku, ti jepi, se jep mësimin matë madhe ati, edhe mbara tyve do thët që e ka njoft, edhe e njojnë do thët ata. E shtata, që të jetë heshtja ime me ditim, thëtë më ka urnu zuti, kur të heshtësh, me qenë me ditim, për Allahun, për krijesat e Allahut. Këtu të na thot, Allahu ky ato hesht, ky më i rrezikshëm është. Sa planot ati bën ky? Qysh më ia bën atina apo këtina? Jo, heshtja jon let jetë meditim për Zotin ati i kufsh mi fal. E teta, fjalimet e tona let jenë përmendje madhështim për Zotin. Gjatë bisedave tona letë përmenët Allahu, Muhammedi a.s. Hajri, fjale a Zotit, këshila e mirë, pëj traditës tonë, pëj kulturës tonë, pëj zakonit tonë, letë ketë nga fjale të plegjve të meqëm që i ka pas kjo shoqëri, prej akademika, prej mësusave tonë, që i ka pas kombi jonë, letë ketë dhe thëtë biseda, ka njëherë dy orë dhe zhvica. Je liri është rejtë, jë dëshmur, jë martir, jë mbledh parlamenti, jë do të mbledhët këtë dit, a, jë do të ashizmi, jë do shërtimi. Bisit, letë ketë do të gjëra që e madhërojnë. Dhe e nonta e fundit, shqiqimi të jetë larkë pamësi. Shqiqimi letë jetë larkë pamësi, që ti të posh edhe masi që nuk ki me egzistu në këtë dynja. Dhe krejtë në fund, Allahu, nuk nga ka kryu për me vdik. Zotis nga ka kryu për me vdik. Tjetër është pëse nga i merë shpirtin. Amo Zotin nga ka kryu për më konë gjallë, edhe në këtë botë, edhe në botën tjetër. I miri, ka më konë i gjallë, edhe në botën tjetër. Dasha mirësi, ka më konë i gjallë, edhe në botën tjetër. Aj, ashtë i vdekun, aj, ashtë i vdekun, dikush, edhe pëse me dy konë të hejtë më bitukë. Kurse dikush është i gjallë, edhe pse eshnat e ti ju kanë bodhë dhej. E Allahu na ka kriju për mos me vdik. Allahu inshallah na i pranan, walhamdulillahi, rabbil alamin.